Dëndri ish krej ministri Cali Berisha i amabër Maltezi nga që lia i është drejtuar apelit të posatëshëm ku ka kërkuar që t'i lirohen pronat e sekwestruara. Ishin avokatët e ti që dorëzuan ankimimi në apel ku kërkuan të rëzojnë vendimin e shkallës e parë që më herët sekwestroj 25 pasurit të Argita dhe Jamarber arbër Maltezit. Në mesin e pasurive ka apartamente, një vilë, aksione në disa biznese, logari bankare e të tjera. Si pas falës mbrojtëse, pasurit janë vendosur me burimet e liqme, ndërsa spak dyshon se disa prej tyri janë vendosur nga skema korruptive të privatizimit të kompleksit partizani. Maltezi ndodhet në qëli akuzuar për korupcion dhe pastrim parash.